Në ditën e 9 të protestës, Lulzim Basha i prerë në vendimin e tij tha se procesi i vlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk mund të bëhet me këtë qeveri dhe me kryeministrin Edi Rama, i cili sipas tij mbron dhe është alat me kriminalët brenda dhe jashtë parlamentit. Me qeverisjen që do të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Po, që të mesërmen, ne do të ulemi për t'i dhënë shqiptarëve vetingun për cilën votua me 22 korrik. Veting me Armando Prengën, veting me Elvis Roshin, nuk ka e nuk ka për të pasur. Vetingu, tha Basha, do të bëhet vetëm përmes qeverisë teknike. Veting do të ketë një ditë pas qeverisë teknike, do të ketë veting vërtet dhe drejtësi të vërtet. Basha foli për incidentin në çadrën e protestës ku godit me grush kryetari i aleancës kuqezi kreshnik Spahiu, duke cilësuar autorin provokator të nxitur nga Partia Socialiste. Në këtë pikë Basha kishte edhe një mesazh për majorancën. Mos provokoni popullin, për ndryshe pasojat e plota të kundër përgjigjes së fuqishme do të jenë mbi ju, urdhërusit e provokimeve. Thirrjen finale për t'u çuar në këmbë e për ta përmbysur dhe varrosur Republikën e krimit, Republikën e korrupsionit. Kryetari i Partisë Demokratike tha se protesta nuk ka kthim pas deri në garantimin e qeverisë teknike. Kjo betejë, tha ai, nuk është për të marrë pushtetin në tavolinë apo për të bërë Basha kryeministër, por për të kthyer shpresën shqiptarëve.